Prej disa ditësh në plazhin e Surrileve ka filluar të funksionojë një lokal i ri, Albion Brew House, që ka një risi të veçantë, krahasuar me lokalet e tjera të qytetit turistik të Durrësit. Në këtë lokal brenda mjediseve të tija prodhohet birre freske cilësore gjermane në 4 lloje. Në të personeli specializuar ofron një gamë të gjerë shërbimesh dhe asortimentesh të kuzhinës bashkohore, që e bëjnë të lokal mjaft konkurues në këtë zonë të preferuar turistike, si nga banorët e qytetit të Durrësit, ashtu dhe nga turistët e shumë që vizitojnë qytetin. Menaxheri i lokalit Atilda Prençi thotë: Lokali ka shumë gjëra të veçanta, fakti që jemi në Durrës, që është qyteti më i preferuar nga turistët për vizita, gjithashtu edhe fermentimi i birrës në lokalin tonë, është diçka interesante edhe që tërheq shumë turistë. Çfarë birre? Disa lloje. Birrat janë gjermane, janë recetat njohura në Gjermani, Terminator, Pilsner, Weizen, etj. Disa lloje, jo vetëm një. Master shefi i kuzhinës thotë se shërbimi është i standardeve të larta dhe se në kuzhinën e lokalit ndodhet një staf i kualifikuar dhe i trajnuar në shkollën franceze të kuzhinës. Është një restorant dhe një risi e re për Durrësin. Është si themi një restorant kompleks që mund të gjeni nga mishrat e freskët, nga peshku, nga pizza, nga të gjitha produktet që ju i mendoni. Mund të zgjidhni birën e freskët që ne kemi fabrikën e birës brenda në restorant, që këtë nuk e gjen asnjë restorant as në Durrës, po as në Tiranë, që të jetë në kompleks brenda. Kemi një shërbim shumë të shpejt, kuzhinën e kemi të kompletuar me të gjitha pozicionet dhe stafin më të përgatitur, janë marrë nga shkolla Le Monde, shkollë franceze që ndodhet në Tiranë, dhe janë të gjithë stafi të përgatitur dhe në mënyrën më të mirë gastronomike. Lokali krahas shërbimeve që ofron në Bregdet ka një hapësirë të madhe dhe tavolina të shumta dhe për festa familjare.